Introducing Galaxy S21. Samsungu prezantoi smartphone-in e ri të tij, Galaxy S21, me çmime të ulura me rreth $200 krahasuar me gjeneratën për rendse të tij. I zbuluar në një prezantim të transmetuar online, aparati S21 me ekran 6.2 inç është i disponueshëm për porosi me një çmim fillestar prej $800 për klientët amerikan. Lideri global në fushën e smartphone-ve po ashtu prezantoi dhe S21 Plus me ekran 6.7 inç dhe S21 Ultra me ekran 6.8 inç. Të gjitha aparatet përdorin rrjetin wireless ultra të shpejtë 5G që po instalohet në të gjithë botën. Ultra S21 vjen me një çmim pak më të lartë, $1200, e kjo edhe për shkak se ai konsiderohet më i avancuar i grupit. Samsungu flet për përmirësim të procesorit dhe teknologjisë së kamerave në aparatet që vijnë me një dizajn të ri për smartphone-ot me sistem Android. Media analistët që kanë mundur të shohin në avanc aparatet e reja thonë se këta smartphone duken më mirë në jetë reale se sa në foto. Samsungu ka qenë në krye ose pranë kreut në tregun e smartphone-ve vitet e fundit dhe ka shitur rreth 80 milion aparate në 3 mujorin e 3 të vitit kaluar, duke lënë pas kompanitë kineze Huawei dhe Xiaomi dhe ato amerikane Apple.